Rymat e ajrit mi mund të jenë arsyet e shduke së papritur të helikopterit ku gjendeshin gjendesh persona, mes të cilve ishte edhe ish politikani Gramos Pashko me të biri 24 dhe vjeqar. Piloti i urgjensave spitalore Astrid Salaj, një riu që transportoj Gramos Pashko nga palasa në Tiran dhe që ka vite të tëra në këtë profesion, të regon për televizionin klan, qaset e fundit, kur takoj dy shokët e ti pilot Vangjelçoni dhe Demush Hebon, që si pas ti ishin pilotot më të mirë në vendë përgabim pilotit nuk më mërë mëndja, se pilotit ishën përgatitur, po për mund këtë pas në i turbulens aeri, ere, fort. Ky është mendimi im. Mu kam një eksperiencë fluturimi, kam në 37 vjetë, për mendimi tim ata kanë në i në i vërbur aeri, mund të kipë të përplasur. Kuri këta kua për e të fundit? Të a, atë ditë para se të iknin. Dëmë të një fundit që u akoha me ta isha unë. Piloti Sala ishtë në gjithashtu se mund të kështë qenë a i në këtë fluturim tragjik. Kemi një jetër, kemi bitë 35 vjetë që jemi bashkë, Kanë qenë pilot përgatitur, gjithë kone kanë qenë pilot me presidentit. I njësha fatkesi, bile atë Zotin Gramos nga Palasa, e sodha unë në bashkë me shokundime i Berqafa, e sodha në spital civil. Ata vedonësën të qoni natën për mërë mirë dhe mërë dhe përfunduan. Pas zhdukjes e helikopterit mbi adërjatik, në kërkim janë përfshirë tetanije dhe helikopter, të cilët kanë lokalizuar zonën ku dushohës e është rëzuar bëllë 22 b Me gjithë patrullimin e vështirë që po bëhet në Adriatik, pritet që mjetet e specializuar atë gjejnë në thelësi helikopterin së bashku me 6 personat.